Maturantët në durës, si godo në vendin tonë, janë ullërësot për provimin e partë maturës qëtërore, atë të gjuhës huaj. Në total më të të dyruar 5 provime, ku 3 të rëndë janë të dyruushme. Kras gjuhë së huaj, dy provimit tjere të tjera të dyruushme janë gjuhë shqipë dhe letërsia, si dhe matematika. Ndërko, dy provimit tjere, të tjera të cilët dhe dhe janë të për të dhenë, mund të përzidhe nga një liste gjatë për jafro 50 lëndëve, të ndara si pas profilive të arsimit të mesëm, të përgjithshem dhe të ati profesional ose artistik në durrës janë më shumë se 2800 maturantë të cilët janë regjistruar për të dhënë tre provime detyrueshme të maturës shtetërore ndërkohë që ky numër pritet të rritet pak në rastin e dy provimeve të lëndëve me zgjedhje pasi aty mund të marrin pjesë edhe të të rritë të arsimit të mesëm që kanë përfunduar më heret, por që duhet të registrojë në universitet. Për provimin e sotëm të gjuhës së huaj, provimi gjuhës shqipë e redërsis, do të zhvillohen me 8 qeshor, dhe i matematikës me 13 qeshor. ndërkohë dy provimit e lëndëve me zedhi, do të zhvillohen me 20 qeshor. Në basë të dhëzimit për katës Ministrisë Arsimit, në qytetin e Dursit ishin marrë masa për marvajtin e provimit të partë maturës shtetërore. Në që e njëftuar për vendin dhe orën në e provimit, nërko që masa të sigurisë kanë qenë të larta. Filmimi i brëndë mjedisëve ku zhvillohi provimi ka qenë ndaluar, ndërkohë që ja shkollave duke i qartë angazhimi për të verifikuar maturantët dhe për të shoqëruar ata në vendet përkatëse. Ashtu si në të kaluarën, për të parandaluar çdo konfuzion në mjedisët ku zhvillohi provimi, të pranishëm kanë qenë të punojë së policisë së shtetit. Në rajonin e Durrësit për këtë qëllim janë angazhuar 57 punonjës së policisë së shtetit, të cilët kanë ndihmuar në fillimin pa probleme të këtij procesi me përjashtim të mjetëve personalit të shkrimit, maturantët nuk janë lejuar të kemë me vetë azit tjetër, e cila mund të përbëj shkelit të regullove ose mundësi për të kopjuar. Një në këto mjedise, duke qartë qarë dhe për vetë maturantëve, ku në vëmëndin e tyre nuk kishe gjithë tjetër, veç frikës ose pasigurisë për pyti që të kishe teza, që prej fillimit e këti viti, Ministri Arsimit ka bërë publika dhe programet orientuose të lëndëve, ndonë sa nuk dit me saksi se qfarë për teza.